Përshëndetje të nderuara zonja dhe të nderuara zotërinj, faleminderit që jeni pra përsëri këtu në kanalin Këtu Flasim. Do të vazhdoj me leximin e një tjetër filxhani pra, për herë të parë na ka dërguar filxhanin e tij një zotërinë, nuk dim asgjë më shumë se sa emrin e tij, pra pseudonimi që ai ka zgjedhur është Anton. Zoti Anton, ju faleminderit për mirëbesimin. Shpresoj të kënaq pra të kënaq si thuhet shqip. Nëse të shpresoj të kënaq atë mendjen tuaj, zemrën tuaj me këto që do të dëgjoni, pra të jenë ato që ju dëshironi të dëgjoni. Dhe gjithsesi un po them edhe një herë që të gjitha ato që ne do shikojmë sot në filxhan janë përfundimi matematikor i të gjitha veprimeve dhe fjalëve që kemi ne bërë deri tani. Dhe kemi të drejtën dhe mundësinë të ndryshojmë gjithçka, pra duke filluar që nga ky moment, sepse ne jemi qenie të lira, kemi vullnet të lirë, janë të shkruajtura pengesat, njerëzit, ndihmat që ne do të takojmë, por jo reagimi. Dhe ardhmja varet kritikisht nga reagimi ynë. Atëherë dëgjim të këndshëm i nderuar Zoti Anton, të vazhdojmë me filxhanin tuaj. Në shikim të parë, filxhani juaj është shumë i mirë, jeta juaj e përditshme është mjaft e kënaqshme, ju jeni në gjendje të merreni me shumë punë një herësh, pra të organizoni shumë punë një herësh. Jeni një njerëz që familjen dhe punën i keni në të njëjtën nivel, dhe e vërteta është që një njeri i suksesshëm i ka të dyja në të njëjtin nivel, pra. Përsa i takon të ardhmes tuaj personale, nuk shikoj ndonjë ndryshim, kush e di çfarë. Shikoj një ndryshim pak më të mirë, pra për më mirë këtë muaj që ne jemi dhe korrikun. Përsa i përket të ardhurave tuaja ekonomike, një përmirësim shumë i vogël, pra një 10%, 15% nga ato që ju merrni. Por më vonë shikoj që përsëri pra filloni dhe zbrisni në atë kategori pra të përditshme, në të ardhmat e të përditshme, por në të ardhmat me të cilat ju jeni mësuar të keni, ju e dini këtë. Përsëri ajo që shikoj që nga vatra e familjes tuaj, pra nga atje ku ju keni dalë, po ndodhin ndryshime, mund të jenë ndryshime trashëgimtare që kanë të bëjnë me një ndërtesë me dy porta, ose mund të jenë edhe ndryshime për shembull dikush mund të jetë i smur, një xhaxha, një tezi, një hall, një njeri më i madh se ju në moshë, pra një nën, një baba mund të jenë në krevat këto kohë dhe ju shqetësojni për ta, por ata do të kenë përmirësim të paktën këtë vit, ata do të kenë përmirësim. Do t'ju thosha që deri në do të kenë përmirësim shumë shpejt, pra personi që është i smur, dhe deri për festa ju nuk do të keni ndonjë gjë të mërzitur, jo se do të ndodhë diçka për festa, por deri atëherë unë shikoj që jeta juaj, pra nuk e di, jeni tre vëllezër, jeni sa motra e sa vëllezër jeni, por unë shikoj këtu që ju jeni tre veta të lidhur me vatrën e shtëpisë nga ju keni dalë, pra prandaj them që mund jeni tre vëllezër, dy motra, një vëlla, nuk e di, ju e dini, tre fëmijë të një vatre. Gjithsesi, ju jeni të lidhur me njëri tjetrin, duket sikur ju jeni ai që fëmia i urtë në familje. Ju dhe unë e dim shumë mirë që nuk është ashtu, sepse ju nuk flisni kollaj, por kur ju vendosni të flisni, të dy të tjerët bëjnë brapsh, pra kanë pak dëshirë t'ju ngacmojnë me kuptimin e mirë të fjalës, që kur ishit i të rinj, pra në familjen tuaj, për shkak të këtij karakteri që ju tregoni të mbyllur për nga jashtë. Megjithatë, kjo ka qenë gjithçka nga dashuria, pra nga dashuria që ata ndjejnë për ju. Dhe unë shikoj që në të ardhmen ju do të jeni ura lidhse ndërmjet këtyre dy personave, pasi ata kanë të njëjtin karakter si duket, dhe shpesh herë dhe largohen nga njëri tjetri, ju jeni ai që i ban lidhur, në qoftë se nuk bëj gabim, pra unë këtë shikoj në filxhanin tuaj. Tashi, për sa i përket shëndetit tuaj,
personal, ju në përgjithësi jeni mirë, do të thosha që duhet të keni pa kujdes fytin ose gjëndra tiroide, por po të ishin gjëndra tiroide, kjo do të ishte një situatë vazhdueshme, kurse këtu të kjo delë me shkëputje. Kështu që mund të jetë në një tip alergjie, diçka e cila do, mos, do mjekim pra, do mjekim nga doktorit, kush duhet ju vizitoj, mos e lini pas dore, sepse keni lën pas dore dy herë të tjera, pra nuk është nevoja që një gjë e vogël ta lëm të bëhet e madhe. Siç ju thash, ju keni një tip shumë organizues, nuk bëni fjalë kollaj, nuk flisni kollaj, por kur flisni, ato që do thoni janë fjalë kyçe dhe dëshironi që njerëzit të dëgjojnë këto, ose në të kundërtën kjo bëhet shkak që ju të mbylleni në vetvete dhe të mos kenë mundësi të ju afrohen. Në qoftë se në familjen tuaj keni një kuror të re, pra nuk është kurora juaj, me këtë fjalë po them, unë tashmë e di që ju jeni martuar, bëni gati sepse do të bëni dhe një tjetër kuror, mund të jetë brenda të njëjtit mund të jetë brenda të njëjtit fis, për shembull dy vëllezër marrin dy motra ose dy kushërin marrin dy kushurira, diçka e tillë, por bëni gati për një kuror të re. E keni pak pasion këtë punën e kurorave, doni që t'i mbaroni muhabetet shpejt, zoti Anton. Megjithatë, unë besoj se njerëzit duhet të vendosin vetë për jetën e tyre, nuk e di. Nuk e di perceptimin tuaj për jetën. Megjithatë, kurora të cilën ju tani mendoni se është një fat shumë i mirë dhe nuk ka për të ardhur më, unë po ju them që do kenë probleme ekonomike, pra familja në të cilën ju doni të bëni diçka, do kenë probleme ekonomike në të ardhmen. Kështu që në qofse është kjo një nga bazat që nisen në ju, unë do të thosha mos e bëni. Në qofse jo, vazhdoni me këmbë të mbarë, zoti para ju mbrapa, unë nuk jam dikush që duat ju ndroj juve ju rrugën e jetës, jo juve, por askujt në këtë dynja. Atëhere pra keni për ndërmend të blini një unaz të bukur, do e blini, por do ta mbani çakon në xhep atë unaz, zoti Anton. Përsa i përket bashortes tuaj, ka një dy kundështime në lidhje me disa muhabete të cilat duken të bukura dhe janë të bukura, megjithatë ky person ka disa kundështime. Në qoftë se bëhet fjalë për një vajzë të bukur, jo shumë të gjatë, por të bukur dhe me zemër shumë të bardhë, një vajzë shumë të qeshur, shumë të gëzuar, ajo ka ëndra për të ardhmen, pra ka plane për të ardhmen e saj. Në qoftë se bëhet fjalë pra për një person të tillë, ajo ka ëndra për të ardhmen e saj, do t'i plotësoj deri në një farë niveli, pra mund të them që do shkon të marrë deri dhe për 5 vjet ajo do të ketë suksese shumë të mëdhaja, por pas 5 vjetësh diçka do ta zhgënjej, pra unë besoj që ju më mirë të merreni me botën shpirtërore të njerëzve tuaj, të përshtateni një cik, të pyesni pak, sepse unë shikoj që ajo ka ëndra shumë të bukura, por diçka mbas 5 vjetësh e bën atë të mendoj shumë përpara se të hapin e saj. Mund të jetë një lidhje, flasim pra pas 5 vjetësh, kjo mund të jetë një lidhje me prindrit, me familjen, ose mund të jetë një lidhje e cila buron nga jeta fëmijërore, por nuk është e qartë për momentin se çfarë do të bëj, varet nga ajo çfarë do të vendos, a do të ndjek zemrën e saj pra në lidhje me anën profesionale. Nuk them që ajo ka diçka tani, tani nuk ka asnjë lloj ndjenje për sa i përket ndjenjave intime, flas pra që bashkëshortja juaj ka disa gjëra për t'ju thënë në lidhje me një lajm qeveritar. Ajo nuk është dakord pra me vendimin që ju keni marrë, dhe
pavarësisht se nuk kryen rëmuj, ajo ju a ka thënë dy herë dhe të vazhdoj t'ju a thotë që nuk është dakord me këtë vendim. Dhe në qoftë se bëhet fjalë për një vajzë të re, pra jo shumë të gjatë, por shumë të bukur dhe shumë të sjellshme, shumë të ëmbël, vajza do t'ju kthej kurrizin. Ka një 5% dëshire nga ana e Seamus, besoj. Familja ka dalë shumë bukur brenda, përveç këtij muhabeti, pra të kurorës që unë ju thash dhe çfarë mendojeni pak mirë. Keni rreth, keni dashuri, keni mirësi rreth e rreth familjes, pra jetoni në një ambient pak a shumë të qetë. Po të heqim disa muhabete të vjetra familjare, pra të cilat i takojnë këtyre viteve të fundit, mund të them fare të 2019-s. Aty disa probleme dolën dhe kur dalin problemet duket sikur ndryshojnë dhe njerëzit karakteri, pra sikur nuk flasim me të njëjtit njerëz, por nuk është e vërtetë, thjesht janë gjëra që duhen diskutuar, sepse nëse ato lihen në tapet, bëhen më të mëdha se që janë në realitet. Përsa i përket anëstoje profesionale, diçka doni të paguani, diçka ne doni të blini, ose do të humni lek, zoti Anton. Në qoftë se humni lek, qajni ato lek, harrojeni, nuk i gjeni më. Në qoftë se investoni, pra, për të patur fitim në diçka bashkë me dy persona të tjerë, duhet ta dini që ky investim do të sjellë fitim në fillim dhe ky fitim mund të jetë vetëm në imagjinatën tuaj, se pastaj për 7-8 muaj ju duhet ta harroni historinë e fitimit. Dhe mbas një viti do filloni të merrni fitim, dhe mbas një viti do të shikoni që do të bëni muhabetin asaj kurorë që unë thashë, ju keni një muhabet kurore, do ta bëni atëherë, dhe do të vini mbi kuror, pra mbi tryezë, mbi të gjitha, do të vini jetën e lumtur të fëmijës tuaj, pra, sepse një njeri që del mbi këtë kuror ka një të ardhme shumë të bukur, është një njeri shumë i ndritur, por ka nevojë për mbështetje. Pra për momentin duket sikur është një zog i mbyllur, pra në kujdesin e katër personave, dy i zën kokën nga lart krahët që mos i hap, dy i kanë zën këmbët nga poshtë që mos ec, dhe flasin për një zog, pra, i cili është i burgosur në këtë moment. Zoti Anton nuk shikoj në një kush e di çfarë, më shumë po ju bëj thashë theme në këtë moment në filxhanin tuaj. Tashtë dhe njerë nga anë e atje ku janë, ku nga anë e familje që i takon atje nga ju keni dalë, pra, ku janë vlezë dhe motra, do të keni muhabete të cilat janë muhabete serioze, por janë muhabete me dashuri, do të dilni të gëzuar nga kjo muhabet, të tre palët, sepse unë shikoj tre palë këtu, që mund t'jenë tre fëmijë, mund t'jenë edhe katër, po në qoftë se jeni katër fëmijë, atëherë njeri është është më shumë i lidhur me dy vete, janë më të lidhur, pra, dhe ndajnë gjithçka bashk. Në rregull, nuk kanë ndonjë gjë të keqe këtu. Madje shumë mirë, i ndajnë të gjitha bashk. Edhe keni sy, ju kanë marrë sy, zoti Anton. Familjen tuaj, lidhjen tuaj vllazërore, diçka pra e kanë marrë në sysh. Mundoni të mos merreni shumë me ato që ka ndodhur vitin e fundit. Shpesh kur jeni vetëm, rrini e mendojeni që çfarë u bë, që u bë. Iku, mbarovi. Kishit një rast toni për të fituar dhe humbët rastin. Nuk është e vërtetë, sepse po të ishte rasti juaj, nuk e keni humbur, do kthehet përsëri. Mos u mendoni pra për gjërat kur jeni vetëm, për gjërat që nuk ndodhin, sepse ishte shkruar të mos ndodhni, për të mirën tuaj nuk ndodhin. Okej? Okay? Atëherë, zoti Anton, po mundohem të shikoj përsëri, të shikoj në një gjë që unë nuk e vura re. Ky është filxhani juaj. Shpresoj të jetë filxhani juaj. Ma dërguat. Shpresoj të doni ta dërgonit, dhe nuk jam mbushi mendje dikush, ose se dërgoj dikush shëurazi. Ndodhi dhe këto. Desha t'ju them diçka, të gjithë se ju që jeni duke dëgjuar këtë video, pra, në qoftë se doni të shikoni
kjo këtë e bëj gjithmonë në aspekt loje. Jemi pra një çift, duam të shikojmë se si do na shkojnë gjërat. Atëherë bëhemi dakord të dy dhe pim të dy nga njëti filxhan kafeje. Nga i njëti, ke goja, ke kupi, njëri pi dhe tjetri. Edhe ktheni tamam filxhanin. Unë e shikoj më shumë në aspektin e lojrave atë. Megjithatë, ka raste që ka dalë, pra nuk mund të them që ka dalë gjithmonë. Atëherë Zoti Anton, ju faleminderit shumë për mirëbesimin, ju uroj të gjitha të mirat, juve dhe familjes tuaj, të dalë gjithçka për mbar. Në qovë se diçka nuk po shkon ashtu si zdoni në familje, mos ngull një këmbë, sepse do ngull një këmbë ju, do ngull këmbë edhe bashkëshortja juaj, atëherë nuk do nxirë një gjë në dritë. Duhet ullin të diskutoni cila është me mira pra për të gjithë familjen. Zonja dhe zotërinj, pra jeni në kanalin Këtu Flasim, lexojmë filxhanin e radhës të ishte filxhani i Zotit Anton. Filxhani i parë ka një burr, pra që kur unë kam hapur kanalin, ju ftoj të bëni shpërndarje, të bëni regjistrim tek njoftimet dhe të bëni komente në video. Të gjithë pak a shumë kemi nevojë për një lloj argëtimi, shiheni si një argëtim për aparjen e filxhanit dhe ju është e sigur që jeni në gjendje të jetoni jetën që dëshironi në mënyrën që ju dëshironi, pa lënduar askënd. Mirë dëgjofshim.